shkruan me robazë. Ka shumë njerëz që janë të fyer pse Sali Berisha nuk është thirrur në prokurori si organizator i dhunës, por si dëshmitar i saj, dhe kanë të drejtë. Ka të tjerë që janë të gjendosur pse e kanë thirrur idhullin e tyre që ka 30 vjet që vret e pret e nuk i hyn gjem në këmbë. Dhe ata kanë të drejtë se po u përmbyset bota para syve të tyre. Por është një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare e cila është në gjendje të krahasojë 2 janarët e Sali Berishës, 21 janarin e 2011 dhe 8 janarin e 2022-shit. Më 21 janar 2011, Sali Berisha vrau 4 demonstrues të pa armatosur, të pa rrezikshëm dhe të pa mbrojtur. Nën arsyetimin e grushtit të shtetit, u përpoq të impononte një pistë vrasje duke inkriminuar opozitën dhe në fund kur nuk ja doli dot, fshiu provat dhe shkatroi procesin e hetimit. Por qershia ambitor që bën diferencën është se ai nuk u thirr kurrë dhe akoma nuk është thirrur edhe sot si dëshmitar apo person në dieni për 21 janarin. Në fakt ai ka marrë përsipër verbalisht dhe vrasjet dhe përsëri nuk është thirrur. Sot ai u thirr vërtet në mënyrë të padenjë si person në dieni për ngjarjen, lidhur me dhunën e mbështetësve të tij në sytë e tij dhe nën komandën e tij më 8 janar. Nuk e di çfarë kanë pyetur brenda dhe çfarë ka thënë, por më mjafton ai momenti kur ai ri ulur para prokurorit, ai e pyet për emrin e babait, nënës dhe pastaj bën atë pyetjen që duket idiote. Ai e dënuar ndonjëherë? Dhe ky i ka thënë gjithë krenari jo. Ky është problemi i madh i këtij njeriu, fakti që sot duhet të thoshte së paku jam dënuar 4 herë gjatë këtyre 30 viteve. Një herë për zgjedhjet e 96-s, një herë për trazirat e 97-s, një herë për Azemajdarin më 98-ën dhe një herë për 21 janarin e 2011-s. Kjo është krye akuzë për sistemin ton të drejtësisë. Kur doli nga prokuroria nuk mu duk se ja kishte kaluar aq mirë, duke i kalbur në fytyrë dhe filloi të flasë për kulla, për miliona të Lulzimbashës dhe për komplote të SBA-ve kundër tij. Duket se ajo procedura formale e marrjes në pyetje e kishte destabilizuar, pasi ishte dukur si një nxemje e prokurorisë për të. Diferenca mes janarit të 2011-s dhe janarit të 2022-shit ishte pikërisht fakti që ky këtë janar së paku u thirr pa asnjë kompleks, dhe fakti që tek dera e prokurorisë njoftoi se do të rifilloj foltoren e tij nga Shkodra në Vlorë, tregon se ai tani do t'i tregoj prokurorisë dhe SBA-ve që ka popullin me vete dhe nuk e arrestojnë dot. Është iluzioni i njeriut që nuk e ka kuptuar ende që është vetëm dhe i pashpres për të ardhmen e tij. Fakti që më 8 janar nuk mlodhi dot asnjëmi vet dhe pasi u zbua me bisht në shal nga Selia nuk e çonin këmbët në shtëpi, por u sol rrotull nëpër bulevard dhe erdhi prap me 20 vet pas tek dera e shqupit dhe shikonte e ndërtesën që nuk mori dot si qeni rahur, flet shumë për fundin e tij, jo vetëm politik, por edhe psikik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.